Prokuroria e Tiranës ka identifikuar nëpërmjet kamerave të sigurisë drejtuesin e mjetit Chevrolet, I cili u ndalua nga dy efektivët e policisë, pak minuta përpara se të vritej Klodian Rasha. Bëhet fjalë për automjetin që u ndalua për verifikim. Grupi jetimor u treguaj rezervuar për mediat, duke mos dhënë asnjë informacion rreth dëshmisë së drejtuesit të Chevroletit, I cili dyshohet se ka parë të gjithë ngjarjen. Prokuroria është në pritje të dy ekspertizave. Të armës së gjetur 200 metra larg vendit të ngjarjes, dhe nga se janë shkaktuar hematome që ka pasur në kokë dhe fytyrë Klodian Rasha. Sipas prokurorisë, plumbi I parë ka bërë rikoshet në qepenin e servisit në hyrje të rrugicës. Plumbi I dytë e ka kapur në shpatull duke marrë dhe jetën të riut. Efektivi I shqiponjave Nevaldo Hajdaraj, gjatë seancës për caktim të masës së sigurisë, është shprehur I penduar për krimin që ka kryer dhe u kërkoi falje publike familjes Rasha. Prokuroria ka ngritur për të akuzën vrasje në kapërcim të kushteve të vetëmbrojtjes, por kjo vepër penale mund të ndryshojë në bazë rezultateve të ekspertizave. Mëngjesin e të hënës, vëllai Klodian Rashes nuk pranoi të fliste për mediat. Ai jashtë kamerave u shpreh se për 2-3 ditë prokuroria do të veprojë. Gjithashtu ai tha se ndryshe nga vendimi I qeverisë që e ka quajtur ngjarjen aksidentale, ajo është vrasje me dashje. Ndër të tjera theksoi se nuk duan të flasin më publikisht. Pasi ja kanë lënë në dorë drejtësisë. Kjo ngjarje ndodhi brenda 5 minutave në orët e para të mëngjesit të datës 8 dhjetor. Prokuroria ka hedhur poshtë njoftimin e policisë që ngjarja ka ndodhur në orën 1:45 minuta.